Dhe ja ku jemi në shi e shtëpia, ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në programin tonë, në programin tuaj. Më pëlqen ta them më mirë kështu, sepse ky në fakt është një program i dedikuar të gjithë juve që keni dëshirën e mirë të kaloni kohën këndshëm me informacione të lehta, si gjithmonë, dhe me shije shumë të mirë. Ne do të jemi bashkë për të sjellë super receta dhe super biseda. Le të shohim menjëherë përmbajtjen e ditës së sotme. Cilat do të jenë recetat që do të na përgatis sot zonja Vjollca? Receta e parë do të jetë mish qingji me bishtaja, ndërsa receta e dytë do të jetë kulaçi gatuar në shtëpi, më i shijshëm madje se pica, atë që duan të gjithë. Profilaksia dentare tek fëmijët në moshën 6 deri 12 vjeç. Më besoni, do të jetë shumë e rëndësishme si temë dhe do të shihni që duhet jemi të vëmendshëm në fakt që tek dhëmbët e qumshtit. Një mesvakt më vete i përgatitur në shtëpi, një ide për çdo ditë të javës. Do ta përgatisim këtu në tryezën tonë disa në fakt ide mesvaktesh, kështu që nuk do ketë më vend për ankesa se çfarë të ha kur më merr uria dhe nuk dua të shëndoshëm nga ana tjetër. Gjërat e shëndetshme të mira, kombinime të lezetshme. Shkojmë menjëherë në kuzhinë, po na pret zonja Vjollca për të nisur edhe këtë të enjtë programin e ditës. Ja, griva nga dy hudra, për të shfrytëzuar kohën, që mos t'ju pengoj juve rrezën e shikimit pastaj. Nga binte kjo? Nga Amerika Latina? Ja, dhe po. Luma ta, që muzike kanë. Jo, me se nga kemi muzikën shumë. Jetën me djelë, me plajsh tër kohën. Edhe ne i kemi shumë të mirë. E kemi, po. Unë nuk jetoj do t'jashtë. A, Shqipëri vetëm. E, për tjetu... Kaluan 10 ditë, më bie çanga që duhet vetë kështu ja ime. Të kthem aty ku jam rehat. Jam shumë rehat. Mish qingji kemi, ta bëjmë me bishtaja. Do t'i tregojmë të dyja rrugët se si do veprojmë, edhe nëse ju do të merë një tenxhere të tillë, po edhe nëse ju e keni në shtëpi. Hapi parë është që pastrohet mishi, do t'a kaudisim së bashku me qepën, qepën të grirë nuk u bikë, tash më dihet, dhe fillojmë, hedhim këtu fillimisht vaj. Shtypim pak soten. E shtypim soten. Ja, edhe start, mos harroj. Edhe vendosim copat e mishit, sa të ngrohet pak. Shumë shumë mirë. Ndërkohë tashojmë edhe recetën që ti prezantoi që në fillim teleshikuesit me përbërësit. E njëjta gjë, të njëjtin veprim do të bëjmë edhe nëse kemi një tenxhere të zakonshme. Super. Aromë mirë. Vazhdojmë. Hajde ta lexojmë recetën bashkë me teleshikuesit të shohim se me çfarë do ta përgatisim recetën e parë për ditën e sotme. Mish qingji me bishtaja, na duhen 600 gram mish qingji, 2 qep mesatare, 2 thelpinj hudhër, 2 domate të pjekura, një filxhan në kafe pure domate, 800 gram bishtaja të verdha ose jeshile, krip piper të zi dhe vaj ulliri. Pra me këta përbërës të da përgatisim recetën, në fakt këtu, në shije shtëpie, do të përdorim ato mjete që ne na vinë shumë në ndim. Grirëse në keri në ekran, grirëse në Kenwood, me të cilën zonja Vjollca përgatit gjithë një qepën, por jo vetëm, dhe e keni në çmim ofertë, 38.000 lek gjatë këtyre ditë, dhe deri të dielën janë ofertat në Kenwood. Ja. Mendo ta grija unë qepën me dorë. Nuk do isha në gjendje të bëj emision nga që djegin qepët shumë. Po, të lotojnë sytë. Së bashku me mishin. Edhe aromatizohen mirë mirë këto. Po këtu, ku griva qepën, do të gri dhe domate, ta bëj si
Në copëza shumë të vogla. A, në me qënë se ju përmënda dhe ofertën, po ju them edhe numërin e telefonit, të kësa zënja Vjollca ju të regon edhe përdorimin për përgatitjen e një salcë të mirë të freskët domate. 069-944-2425 është numëri telefonit ku ju duhet të bëni porosit tuaja Kenwood. Grirësën 38.000 lekë të vjetra, ose umbisni. Në fakt, ne kemi dhe një pajisje të re sot, këtë blenderin këtu, po do t'ju tregoj më vonë, gjatë pjesës së dytë, një formë përdorimi, ku do të bëjmë një limonat me shalqi. Ndaj ka një aromë të shkëlqyer këtu, se kemi shalqi të prerë në kubik, dhe do të bëjmë një limonat aq të shpejtë dhe aq të shijshme, aq të freskët. Do t'a shihni. Deri këtu jemi njësoj si këtë nxjerrja në shtëpi. Tani që ndodh kur unë jam me nxitim dhe ta lëm mishin të zjej e më pas bishtajat, nuk është absolutisht gabim nëse dhe në nxjerrje ju mbas mishit, qepës, domates, puresë domateve dhe hudrave, hedhim bishtajat, i vendosim kapakun, ato fillojnë djersitën se nxjerrin ujin e tyre në moment që ne do të hedhim dhe kripën dhe se absolutisht vazhdon ritmi, po këtu është çik më gjatë. Në tenxherën që po gatuajmë ne sot, absolutisht më shkurtër, mbas vendosjes së kapakut 30 minuta përfundon gjithçka. Por që dhe në shtëpi ta bëjmë më shpejt, atëherë ç'bëjmë? Lëngu i bishtajave sigurisht që është i shëndetshëm. Unë i vendos bishtajat në ujë të valuar me kripë dhe i zjej për 15 minuta. I kulloj dhe lëngun sigurisht nuk e derdhë. Atë lëngun do ta përdor her pas here kur të filloj gatimi. I ktheva nga natyra. Shkëlqyshëm. Po që di të gatuaj këtu? Di. Kam gjëra për të mësuar akoma, po. Jo, ti. Rëndësi ka që e kam gjëra. Her ma kalon dhe mua. Po, atë, kjo është e sigurt. më zëja Vjollca. Po, më pëlqen shumë të gatuaj dhe u mendoj se gjithmonë kam vend normalisht për të mësuar dhe e shef ti ekzamin? Arri, ta shtym vetëm pak më brenda, më thon. Po, shumë. Kaq mund ta bëjmë. Më tepër nuk ju ndihmoj dot çuna. Shumë. E lëm edhe pak që të ikin pak këto ujrat e mishit dhe do të hedhim fillimisht domaten. Ja, gatuhet për bukurimi ishi që një gjithani me qepën që të marrë një super shie. Domaten e kam qëruar nga lëkura, edhe tash më e di, me kemi thënë 100 herë, mi afton t'i bëjmë një kryq me majën e thikës, 30 sekonda në ujtë valuar, ajo del vetë pa u stërmunduar fare. Hedhim domaten. Ndërkohë dua të theksoj vetëm diçka sa i përket tenxhereve. Meqense jemi duke gatuar me LDPron sot. Ka shumë kërkesë. Tmerrsisht shumë, edhe më bëhet shumë qefi që e keni kuptuar se sa mirë gatuhet dhe thjesht gatuhet me këtë tenxhere dhe sa shpejt gatuhet me këtë tenxhere. Besoj për 2-3 javë do jenë sërish në dispozicionin tuaj për t'i blerë këto tenxhere në interesante Albania. Duke qenë se bëhen porosi vazhdimisht është e nevojshme që të rifurnizohen. Dhe na kanë njoftuar që maksimumi për 3 javë do të jenë përsëri në gjendje. Kanë nisur rezervime, një pjesë e mirë kanë rezervuar gjatë ditëve të fundit, duke qenë se sasia ka përfunduar para pak ditësh. Dhe ata që kanë telefonuar dhe ndoshta ju që po na ndiqni tani, 069-944-2425 është numri ku mund të bëni rezervimin tuaj që t'ju vi porosia sapo të vi furnizimi. Sapo të ketë gjendje. Hedhim hudrat e coptuara dhe purenë domates. Dhe në këtë tenxhere nuk do të hedhim fare ujë, prandaj unë nisa bisedën dhe thash që nëse do të isha në një tenxhere të zakonshme, duke ka urdisur avujt, avullohen, po nga uji, kuptohet. Ndërsa këtu në momentin që vendosim ne kapakun, pikërisht janë avujt ato që gatuajnë dhe mishin edhe perim. Pra është një ushqim super i shëndetshëm, prandaj nuk është nevoja fare për ujë. Por diku që do më të lëngshme
zakonisht unë nuk e dua më shumë lëngë bishtajat, më pëlqen të jenë kështu si në yndyrën e vetë. Ata mund të shtojnë maksimum i një gjysëm gote ujë. Zonja Vjollca, Shqipëria kishte rezultuar me probleme sa i përket numrit të divorceve, le të themi, sepse është renditur e para në rajon, në vend të dytë renditet Serbia, më pas Mali i Zi, Maqedonia e Veriut dhe Kosova. Ka patur një renditje më të lartë Shqipëria, ky është një studim që është bërë për shoqërinë tonë. Pa tjetër që faktorët janë të ndryshëm, por nuk është se i hymë asaj analize, por kjo është një dhënë për, le themi, të rejat. Jo, duhet të dinë dhe faktorët dhe analize, sepse bota... Ata që e studim, sepse tjetër, bota po. E ka nisur bashkëtesën shumë herët për para. Mm-hmm. Kurse këtu, si ke pako e viti tri, të ra që të ra, të përqeju, së të përqeju. Kështu që loj. Qofte dhe për ata që njihen. Mm. Se sigurisht kur njihesh, fillim, se cili prezenton anën pozitive ke njëri tjetri, po kur jeton atëherë fillojnë të dalin. Një totalisht ndryshe personin që ke në krah. Megjithatë ka shumë faktorë, edhe ata ekonomik, edhe ata le të themi karriera profesionale nga ana tjetër. Po jo kryesisht në Shqipëri ndahen çiftet nga dhuna. Ajo është tragjedia. Kështu që mirë. Tani do të shtojmë mishtajat, më shumë. Kurse, nëse ne do t'jemi në tenxhere, uh-huh. i zjem 15 minuta, e lëm mishin që të zjej më tepër se 70%, uh-huh. e më pas i bashkojmë bashk të kulluara, dhe të lëngun e shtojmë pak nga pak, deri sa aq sa ju e preferoni, uh-huh. deri sa zjejmë të dyja së bashkë. Ose në tenxhere, do t'i ka urdisësh këto njerë mirë, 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 të ullin volumin, pra është një rrugë akoma më e gjatë. Këtu i kryen ky miku ynë më i mirë. Zotnia të gjithë. Ky kuzhinieri i përsosur. Ne do të shohim pak edhe recetën, teksa zonja Vjollca po e çon në fund, le të themi, edhe mbushjen me perimet dhe besoj maksimumi dhe piperi mund të ketë mbetur, ëh, nga përpara. Po kripa dhe piperi tani edhe. Kripa dhe piperi. Të vendosim kapakun. Në rregull. Një lexim të shpejt për bërësve mish qingji me bishtaja dhe na duhen 600 gram mish qingji. 2 qep mesatare, 2 thelpinj hudhër, 2 domate të pjekura, 1 filxhan kafe pure domate, 800 gram bishtaja të verdha ose jeshile, krip, piper i zi dhe vaj ulliri. Në fund fare me danos kur i servirim, sipas preferencës. Ta mbyll tani zemrën e jotë. Po mund ta mbyllësh dhe tani e sheh egzonin në momentin që sot janë mund ta zgjasim sa të duam këtë kaurdisjem. 5-10-15 minuta, ndërsa në moment që vendoset kapaku, atër aty në ekran do dali ja, minutazi se përsa ko start. Gatimi është gati. Besoj nuk ka nevoj të lëviz minutat, më konfirmoni pak edhe nga regjia, këtu doli 30 minuta, është okej, okay, pra bin dhe start. Këtë kam shtypur unë, jam në regull, nuk ka nevoj të shtoj asë edhe një gjë. Kjo ka njësër tani të punoj, dhe pas 30 minutash do të jetë gati edhe dreka e ditës së sotme. Zonja Vjollca, shkojmë në publicitet, bëhemi gati. Dreka dhe shoqëruar me një çfarë? Buk, kulaç, kuaj si të duash. Që konkuron picën. A shik, të mbushet mendja? Jo, më mbushet se unë nga ti çfarë nuk prez, vetëm gjëra të mira. Po shija aty që ke marr miellin Ola edhe po një tas të mbuluar, po hajtë po e zbulojmë pastaj në pjesë të dytë. Shkojmë në publicitet atëherë, takohemi pas pak, qëndroni me ne, mos largoni. Rikthehemi, jemi përsëri bashkë në transmetim direkt në Shije Shtëpie për të sjellë një tjetër recetë shumë të shijshme, ku në tryezë kemi miellin Ola, i cili është për çdo përdorim dhe do të shohim se si do ta përdor sot zonja Vjollca, në çfarë recete konkretisht do të jemi. Kulaç i gatuar në shtëpi, më i shijshëm se pica. Ja ku keni dhe dy versionet, Ola që kemi ne në tryezë, të dyja për përdorim të përgjithshëm, por ai i gjelbri është bio, pra është organik. Tani të shohim pak çdo bëjmë. Ja, më ndihmoj çik, më ndihmoj po gjethet e borzilokut. Mm-hmm. Në këtë tas, do të vendos 450 gram, jo, falë, fillimisht kemi këtë gotën e ujit, ku janë 250 ml uj.
Ajzo, 250 ml uj i vakët. Në këtë uj do të hedh një pako maja të thatë dhe një gjysëm lugë gjele, sheqer. Së bashku me këto, do të hedhë dhe dy lugë mjell. Një, dy. Ky është varianti, edhe për titrazuar në robotin që kemi ne për brumë, por dhe nëse ju do të aboni në shtëpi, nuk e keni robotin, për momentin, atere, do të hidhni këto përbërës që thashun, ujë në vakët, 250 ml, do të hidhni një gjysëm lugë gjele, ose një lugë të prerë, sheqer, një pako maja, dhe dy lugë miell. Nëse jemi në kushtet e shtëpisë, këtë do të ambulojmë dhe do të lëmë për 10 minuta deri sa shohim që maja e fillon të aktivizohet, bymehet dhe fillon e rritet volumi. Nëse keni një robot të tillë, atëherë nuk është nevojë që ta lini shumë. Mjafton që këtu të hidhni 450 gram miell. Këtë qark miellit, një lugë çaj krip. Kibje gjys lugë gjele. Këtu në mes, hapim një grobës. Dhe do të hedhim të gjithë përbërësit që të razuam në këtë tas. Pra, nëse jemi në shtëpi që ta bëjmë me dorë, do ta lëmë këtë për 10 minuta të mbuluar. Në këtë moment e vendosim e robotit. Tasin e robotit. E ulim. Dhe fillojmë të punojmë brumin. Duart e pastra, tavolina e pastër, pas një lloj problemi. Për bukuri. Me robotin Kenwood, i cilin me fakt ka disa versione pran Kenwood, ky është mesatari, keni dhe atë profesionale për ata që janë, ju duhet në punë, në ambientin e punës. Ju kujtoj se çmimet janë të reduktuara, pra janë në ofertë shumë nga produktet Kenwood që ju keni parë në tryezën tonë, edhe gjatë kësaj jave deri ditën e diel do t'i përfitoni në një çmim më të ulët, ndaj duhet të nxitoni dhe të përfitoni. 069-944-2425 është numri i telefonit ku ju mund të porositni nëse doni vetëm përmes një telefonate, kaq thjesht. Çmimi i robotit duhet jetë, ma konfirmoni pak 500.000 lek, apo jo, në çmim të reduktuar. Me gjitha të ju mund të telefononi, mund të ndishtni edhe në Instagram, kjo është rëndësishme, kenwood.albania, aty postohen vazhdimisht të produktet me ofertat e tyre dhe ju përditësoheni me të rejat. Në regu, pas pak do të bëjmë limonatë me shelqi, do ndjekim njerë zonjën vjollë të hap pas hapi. Zonja Vjollca, tre shenja të cilave mund t'i kërkosh para borxh nëse ke nevojë janë virgjëresha. Nuk e dëgjoj më. Ja se mbaroi kjo. Për para borxh po flisja, po më mirë kur nuk e dëgjoj. Si ishte puna e para? Jo, flisja. Kurdo para borxh, thotë artikulli, tre shenja janë ato të cilave mund të besosh. Virgjëreshave, sepse po? Janë njësha për llogaritje, po? Dhe i kanë llogaritur të gjitha dhe nuk bëjnë shpenzime kot, kështu që janë të kujdesshëm. Mm-hmm. Demi kanë një marrëdhënie utilitare paraja dhe demat. Po? Demi përdor parat, por edhe parat në fakt e përdorin demin, thotë artikulli. Po janë të kujdesshëm. Dhe britsjapi, shenja e tretë, një ndër shenjat më punëtore, me këmbë në tokë dhe që analizojnë çdo gjë. Mund t'i besosh? Po, që ti marrësh para borxh britsjapit. A ti marrësh? Ti marrësh. Po më korrekt sa krepi ska. A krepi më mirë? Ja, ja brumi. Ai sa mos na bëv zotit marrin borxh, kështu që. Tamam. Jo, do vin të ti marrin ty.
nëse ka nevojë. A ti je? Marrë mua, unë duhet të pyes për shenjën e horoskopit, a? Po. O, zënja Vjollca. Samiro Gobrumi me robotin për bukurisa për 2 minuta, dhe sigurisht, përveç pajisjes së duhur, ju duhet keni dhe lëndën e parë të mirë, siç është mielli Ola. Në fakt, Atlas e garanton, le të themi cilësin që ka ky si produkt, pastërtinë që ka ky si produkt dhe mundësin që ju të gatuani çfarëdo lloj gjëje me këtë miell. Atëherë vendosëm këtu. E mbulojmë me një telefon fillim e më pas me një picetë. E mbulojmë me fino, në? Mund më ndihmoj Katerina pak, pa. Se kam dorën pis. O, zënja Vjollca. Dhe i ndrojmë tasat. Unë markë të, nga këtë tasin, ja që ndodhë se e hapëm i qikë, po ishte e ngjitur së bashku me, jo dy fishuar, po tre fishuar. Shkërqyshëm. Tani dhe heqim një qikë edhe këta. Dhe heqim dhe nëzirë këte nga anë tjetër. Vetëm pres filon. Më bështola. Baruan punë edhe me robotin. Unë do të nëzirë këte. Robotin. Tani nga duhet për t'i dhënë shije bukës, kulaçit, quheni si të doni. Disa gjethe, një 5-6 gjethe borzilok, që mos ta rëndojmë. Nga duhen 2 lukë gjele majdanos. Nga duhen 2-3 thelpi hudër, 2-3 kur them 2-3 varet nga madhësia, nëse janë thelpit e mdhenjë. 100 ml vaj, 2 thelpi hudër të bolshëm, majdanos. Nga duhet pak fare kryp, na duhet... Vaj ullirit, a? Po, po, borziloku këma le, aja. Borziloku këtu. Se edhe, mora dhe vajnë po, përshka këtë kamë. Edhe borziloku, dhe disa feta ulliri, ullin. Mund t'jen të zi, jeshil. Pak fare djath. Pra të që ka i natë djathin, mos t'a përdori. Ne duam shumë. Mua më pëlqenë shumë, edhe recetave të tila i shkon. Tani, do hapi qik miel këtu, miel, miel, miel. Ja. Ta hapim, a? Ta hapim pakon. Përdorim pikërisht mielin Ola nga Atlas. Ta thajmi qik miel këtu. Vëm. Dhe do ta përfundojmë recetët e dytë shumë shpejt, se pari vendimin e pajisjeve, së dyti me produktet që kemi, ja. Edhe qik rolonin mua aty. Po. A, sa i bukur. Si është bërë gjithë pore. Sa më do të? Kjo do të thotë që mjeli ka ardhur si që duhet. Do bëjmë një pet. Mund të apim dhe me dorë, po? Do të nivellojmë mirë me rolon. Një pet të trash. Mirë. A kemi ndezë furën, po kjo këte nga anë ime? Fura 180-185 gradë, që të nga piqet mirë. Jo të holë, kaqë. Do marim tani një tepsi, ku kemi shtruar letër pjekje. Fino. Ja, ku e kemi. Hapi qik letër. Shpit. Se s'duat më marri formë për që regu, t'ja më marri formë për të gjatë, në desha rëmbullake, për hajtë s'ka problem. Jo më të holë se ka që. Televizi? Apo përësim letrën? Hajtë, nuk për e lëvizim, të një këshu për e lënë. Ka që ishte? Në biletër është e gjitha, po nështë të përësim letrën. Po, sigurisht është biletë, po. Do fryet, a zërja që. Do fryet, do fryet. Brënda kufive ka që do jetë edhe njerë, dyherë më e trarëse. Se aty.
Dhe ka një gjë e mirë. Lecë kanë fino kanë një buçka. Po, buçka si e zonja. Po, pra. Që e bën. Tani, ma vërtepsin këtu. A, si? Në mes, po. Mirë është këtu zë e vëllëta? Shumë mirë është. A të marë gërshirë për këtu, letrën? Që ta regulojmë, apo mund të alëmë kështu? Apo të apalosë? Palosë. Se po e preva unë. Pak po e sigur që do e pres pak shtrëmbur. Ama letra fino në ndimon jashtë zakonisht shumë. Dhe si që pak, në këtë recetë në desh edhe letra pjekjes edhe telefonit të cilët janë të dy të markës fino, nuk ka si tjetë ndryshe në kuzhinën tonë, e kemi zgjedhur më të mirat për t'ju a rekomanduar edhe juve, po për t'ju përdorur edhe vetë në transmetim direkt. Këtë temi rahat, këtu hedhim hudhrën. Këtu edhim vajin, e heqim shishën, i trazojmë së bashku. Këtu edhim jo shumën që ta teprojmë, kaq majdanos e largojmë. Do të presë edhe gjethet e borzilokut. I rrotullojmë kështu dhe, oh. Qa ndodhi? Ishte thika e gabuar. Mi ka hequr alma thikat. Mi kishte marrë malli për këtë frut. Për këtë kishte marrë malli? Për shaqi. Do një top? Jo, dua lëngë, kur të ma bësh lëngë. Okay, mund të vazhdoshti me lëngë. Ja, sa ta presun qikë të edhe? Se kemi ko. Mja. E freskët, do me thënë, dhe me majdanos, dhe me borzilok, me aromat mira. Unë nuk rrido të pak të thikën. Êshtë thika jota? Të krymë pun kjo. Dhe ta begati kështu. Kjo pajisje në fakt, blenderi që unë kam këtu, është një pajisje e re këtu në shi e shtëpije në tryezën tonë. Kështu që doja të regoj pas pak se si do të përdorim, është fantastike dhe vjen në çmim ofert. Do e presim zemë? Po, do të presim tani në kuadrata. Jo duke quar dorën deri në fundë, ha? Mirë, gjërë. 2-3 cm, sa t'i do në ju kuadratat. Ja. E këthejmë dhe këti. Për bukuri. Ndërko, këta podot mund të jenë alien. Po, këta podot? Po. Mund të jenë alien? Po. Që ajë shumë në pëlqenë. Në i gatuajmë si nuk e të kusë më shumë. Nuk e tja do i shohim më njësoj. Po, supozohet se jeta ka filluar falë një shiu retroviruse, shpra kanë rënë nga hapsira. Më pas, ato retroviruse kanë shtuar sekuencat reja të ADN-së në gjenome toksore, dhe kështu ka sjellë ndryshime, dhe mendohet tani se... pretendohet pra se disa cefalopod, si oktapodët, kalamarët dhe të tjerë, erdhën në planet duke rënë nga hapsira të ngrirë në një lloj si thua ngecjeje. Kështu që kanë ardhur pra në formë të akullt dhe më pas me kalimin e viteve normalisht gjithçka ndryshon. Kështu që oktapodi dhe krijesat të tjera të ngjashme mund të mos jenë nga toka. Mund të jenë nga hapsira. Më mirë mos në kështë të në këta. Në trishtove. Në trishtove? Vetëve. Ne prapë do të hamë për qefin tonë. Pune madhe se është kështu historia. Po i marë nga poshtë me hudhër, a? Super. Hamë e këzonë. Jo shumë djathë, ja, vetëm këtu djathë. Që kur të ndajmë ne, kjo djathët në hapet si qëmë qakizë. Të ndarjet, e? Po. Ato që të rëmbën, mos të abëjnë, kështu të abëjnë, të së të bëjnë, dherge djathët. Po, lena të të pjesa parë, me hudrat me majdanozin. Po një qik djathët. Mund të fillosh kështu të anit, në ndimosh pak, në gjdo kuadrat nga një... A,
fituar nga një. Po. Që nga interesante. Shumë interesante. Si. Si ato lojërat. Me kryqe dhe me... Si quhet ajo, Iksan? Shah, shah. Ka një emër? Jo, që është kryqe dhe rreth, edhe kush e bën tre. A, si di unë. Dita ketë dhe një emër. Që ka kote fundit kjo lojë. Okej, mirë. Po dalë andezë, janë vëllë thamë. Shikon, më thanë shko bëj lëngun, bol në ndenja aty. Shko. Nuk të dhe unë duaj që këllë. Hajtë. Po bëj lëngun, se në fakt, duat ja të regoj të reshikuesve këtë produkt, i cili vjen në çmim ofert. Pra 650 watt është fuqia e këti blenderi që do t'ju prezentoj sot, i cili nga 95.000 lek të vjetra, gjatë këtyre ditve, deri të djelen që ka oferta Kenwoodi, është 75.000 lek të vjetra. Në fakt kemi prezentuar disa loje blenderash, ky është më i riu që unë posjell këtu në shi është pje me Kenwood, si që shikoni ka enën e madhe, ka edhe këtë të voglën që është për sasi të vogël produkti, mund tjetë për frutat e thata, mund tjetë për djathin, ka çkavall, mund tjetë për ushqimin e bebeve të vogla që sa po ka njësur ato shijet e para dhe ju mund t'ja grini me njerë këtu, sepse një sasi ka që një blenderi madhë në sasi të vogël nuk do t'a bënd të ashkollaj dhe këtu e keni perfekt. Me gjitha të kjo blenderi madhë, unë sot do t'ju tregoj sasi të bëjmë një limonat të freskët me shalqim, që do t'ju pëlqej gjatë sezonit e verës, bashk me copat e akullit. Unë do t'i shtoj tani magje, copat e akullit, me njëherë, se ndryshe në verë nuk ka sens, të mos jetë ashtu eftot, limon, lëngun e limonit, sa të doni ju. Sheqer, gjithashtu, sa të doni ju. Unë po hedhë kështu, kupat të vogla. Më pas, shalqi, dhe... Do ju tregoj më pas dhe se si do ta përdorim Parisien. Mra një. Ska e se i kalem këte. Mra dhe një tjetër. Ka pek shumë i kati, pse ka shumë i bi. Ja. Sa të mirë pas këni zgjedhur këte, ma. Ja. Edhe pak, se duat ta mbush një qik. Që të bëhet se duhet. Dhe normalisht me akull ju mund të bëni pije nga më të ndryshmet në sezonin e nxehtë të verës për të freskuar. Dhe sa i përket këti blenderi, do t'ju tregoj se nuk pyet për akullin, duke qënë se ka në fakt një veçantit të ti grirjen e akullit, sepse ka një buton enkas për këtë punë. Edhe një qik dhe një dy copa po i lë për vete. Po shtoj dhe pak ujë, se duhet dhe pjesa e lëngshme, mbyllim kapakun, ajo që du t'ju tregoj tani, është butoni i akullit, më lejoni pak të heqë këto këtu, që më ranë, ja të lë këtu, mos në gjaj shëmtuar, atëherë, butoni i akullit është kë këtu, dhe du t'ja një herë, dy herë, tre herë, një edhe njerë katër, besoj se mjafton për ta grirë pra mirë akullin që e hodhët parin, dhe du t'a qëj të përfunduar. Pra paka shumë këtu kemi mbritur diri diku në fund. Keni pra nivellin e parë, nivellin e dytë, ushtu e vendosa. E bëra këtë për t'ju treguar edhe pra fuqin ndoshta dëgjohet akoma mirë edhe nga mikrofoni im. Ju thash përsa i përket fuqis pra është 650 watt, çmimi është 75.000 lek gjatë këtyre ditve dhe porositeni tani në 069-944-24-25, të super pajisje që do t'ju knash gjithë verën, besoj. Ja, me një rotulli, me heqim. Po jo vetëm. Jo vetëm në verë. Ta aplikoj kështu, ta derdim kështu. Apo, zënja Vilsa, e do shumë të lëngshme, apo e do kështu që ti ndihet pak edhe ajo pjesa e akullit? Po, edhe ashtu e duha. Pak, mos më mbush gotën shumë. Ja. Gota ime shka? Po. Se kur të shkon ty më shumë. Jo, marë tjetërë. Ma hitë e tjetërë, mos ka problem. Po, me marë tjetërë, ndalim të dyja bukur bukur këshumë. Të bëftë të mirë, ja të marë të unë një gotë. Ja, po të presë të. Për bukuri limonata. Pas të e tonë ju, pëse së më banë dietë të vjotë. Po e kam gotën. A mund të më banë dietë këtu? Êshtë torturë. E vështirë. Egzon e pe këto? Egzon si duket egzon? Të përken? Pra, na jep një komend se ti e afer. Professional bartender. Shumë përken. Oh, thank you, thank you.
Shpirt gëzuar. Gëzuar, zonja Vilca. Shumë faleminderit, kam vut. Ja. A s'ka dal fix? Po të mbyll syt, përfytyroj veten në balkon buzdetit. Ah, po, më pëlqen. Me një shtëpi aty në plazh, me familjen e detit. Super. Ja, zonja Vilca, të vitë të ndimoj. E vendosim në furë, vazhdo piti atë, se unë prandaj së të folja, në temperaturën 180-185 gradë, për 20-25 minuta, se nuk është shumë e trash. Dhe ta provojmë pastaj, ta provoj Katerina dhe sot juve. Po, do të shihni në rrjetet sociale, normalisht ju do të provoni duke përgatitur edhe vetë, e pas se sa shpejt thjesht bukur me produktet e duhura, mund të bëhej edhe një recet kaq e mirë, pa u pjekur akoma. Po. Të mbushet mendja tani që konkuron pica? E konkuronte, me thënë drejtën. Shumë e mirë ishte. Hudra. Apo si hani hudra ty? I ham. Po pra? Ullin, vaj ulliri. Ato erzat majdanos pak borzilot kombinuara së bashku. O, të kënaqja. Dhe me pishtaja që do bëhen. Po, këto do presim, sepse nuk ka përfunduar minutazhi. Besoj për pak do të përfundoj, por ne do t'ju atregojmë në rrjetet sociale pamjen. Gjithçka. Zonja Vilca, të lumshë nduar. Faleminderit. Kënaqja. Bashkë me rupafsh. Do të shihemi përsëri nesër me zonjën Vilca për të tjera receta. Bashkë, shkojmë në studio na presin të ftuarit. Suksese. Pafshim. Përveshit kemi sot, të gjithë me fustan, bukur. Ka gjë, e gjithë më në rëmbra. Po, në fakt, me kohën tani shumë të nxehtë, realisht, e kanë kaluar 30 gradë gati temperatura, të është tamam ai sezoni verës, edhe këto, kjo muzika të çon në plazh, si do që tjetë, edhe po t'jesh në shtëpi. Çfarë bëjmë sot njëherë, se më thejnë që do bënim ca snack shumë të lezetshëm. Do hash sot, Katerina, në të dyja ambient. Në të dyja studiot. Unë shijoj shumë ushqime, kështu që me kënaqësi të shijoj edhe këto që do bëjmë sot. Do provosh kulaçin e Vjollcës, pak më vonë, por edhe kekun edhe gjërat e mira që kemi ne këtej pas. Po, avash, do t'i tregojmë të gjitha. Sot do të kemi në pjesë të parë Erik Selën, dentiste, e cila do të flasë për profilaksin dhe denticionet në moshën 6-13 vjeç. Por edhe shumë pyetje aty në për të që të gjithë prindrit i kanë me merak, si dhe mos kur bëhet fjalë për shëndetin dentar të fëmijëve të tyre të vegjel. Pastaj, me briketën nutricionistën, do t'ju përgatisim për ju që jeni dëmbel, me recet dhe live, 5 snack për 5 të ditët e javës, pra 5 mes vakte, po themi, që mund t'i merni me vetën punë, që nuk ju kushtojnë shumë kohë, dhe një snack të fundit që na ka sjell Brikena, kështu si dhuratë për ne, për ata që janë duke kryer një aktivitet sportiv. Ah, shumë mirë, sepse tani ka nisur periudha e palestrave, aktivitetit të gjithë në aksion për të dobësuar për në verë, kështu që do të jetë interesant për të ardhur në ndihmë edhe me një snack të shijshëm dhe të shëndetshëm. Edhe të thyejmë edhe ndonjë të vogël që kemi gjithmonë kur kryejm aktivitetin. Perfekt, do t'i mësojmë të gjitha këto dhe do t'i diskutojmë me radhë të dyja temat, vetëm pas pak do t'jemi fokusit tek fëmijët, kështu që besoj prindrit, gjyshrit, do t'jenë ata më të vëmendshmit për të ndjekur këshillat e mjekes. Kështu që shkojmë në publicitet, takohemi për pak, mos u largoni, qëndrojmë, ne kemi plot edhe një orë tjetër për të përcjellë tek ju. Rikthehemi, do t'jemi me stomatologen Erik Sela Hoxha nga Daku Dental, ajo e cila do të nëndimoj sot me profilaksin, së pari çfarë është dhe kujdesi pra që ne duhet kemi tek fëmijet nga mosha 6 deri në 12 vjeç. Atëherë kur në fakt të dhëmbët janë mikse, le të themi, ka edhe dëmbë qumshte dhe dëmbë... E drejtë është një dentition në fakt që është i përzier, është i vetmi dentition që është shumë i rëndësishëm mendoj, sepse është ajo që sapo thatë juve, kemi edhe dhëmë qumshi, por normalisht edhe dhëmë të përhershëm. Ta nisim me termin profilaksi? E drejtë, se jo për gjithë mund të kuptojmë se çfarë është në vetë vetët dhe çfarë do të thotë. Mund të nuk kuptojmë si parandalim ose për kujdesje. Çto të thotë pjesa e parandalimit?
çfarë nuk kuptojmë dhe në vetvete me parandalim. Parandalim të dëmtimeve, të strukturave të dhëmbit, konkretisht nga karjesi ose prishja e dhëmbëve. Mënyra se si do t'i parandalojmë, ne do t'i shpjegojmë dhe më poshtë të gjitha me etapa, por mund të përmendim higjienën e gojës, procedurën e silanimit dhe normalisht pjesa e profilaksisë me fluor. Do të të pyesi edhe për vizitat. Po. Sepse normalisht prindrit tani për shembull që po na ndjekin dhe kanë fëmijët në këtë grup moshën që përmendëm me 6-12 vjeç, do donin të dinin vizitat, për shembull se ne na thuhet çdo 6 muaj tek të rritur kontrollohet. Atëherë këshillohet, këshillohet që në moshën 2-3 vjeç të bëhen vizitat e para tek fëmijët. Atë nisët aq shpejt. E drejtë, po. Sepse fëmia ambientohet dhe mësohet me kabinetin dentar, mësohet me mjekun, me procedurat, me instrumentat e punës, në mënyrë që në etapat më vonë, në vitet më vonë, mos jetë edhe shqetësuese trajtimet që mund të kryej fëmia tek kabinetet dentare. A nuk është pak ambient, le të themi pak i frikshëm, thojza. Themi i frikshëm, është edhe punë e rriturit, jo më vetëm për fëmijët. Si e bëni për të bindur për shkak të dakut dental, si bindni për vegjëlit? Përgjithsisht kemi teknikat tona, që janë sekret. A janë sekret, nuk ndaj. Por ama ka teknika të tilla që po, sigurisht. Patjetër, fëmijët krijojnë një afrimitet seancat e para, krijohet një afrimitet me fëmijën, është një raport i mirë me to, nuk fillohet me procedura të vështira, duke qenë se mos krijohet ajo ideja e dhimbjes normalisht, me avash avash me gjëra të leta dhe në këtë lloj mënyre dhe fëmijët mësohen, ambientohen dhe vazhdojnë drejt seancave të tjera më të nuk e kam problem. Nuk e kam problem të vinë tek dentisti. Absolutisht. Po te dhëmbët e qumshit. Këtë gjë doja ta lidha pak me dhëmbët e qumshit, duke qenë se është një moshë 2-3 vjeç, normalisht dhëmbët e qumshit kanë dalë, një pjesë e mirë kanë dalë deri në moshën 33 muajsh gati dalin të gjithë dhëmbët e qumshit. Është e mira që dhe prindërit të marrin një informacion të përgjithshëm mbi këto dhëmb, normalisht çfarë ndodh, si duhet të trajtohen, si jo, a kanë rëndësi mbi të gjitha apo nuk kanë rëndësi në gojnë tek fëmijët. Po, normalisht ato kanë më ngacmove këtu e kanë rëndësi me të dëgjuar ose po dhe vetë kur kam qenë vogël, si janë dhënë qumshti me idenë që do ndërrohen edhe po thuaj se... Po, dhe i lënë të prishen në fakt, është e drejt, është e drejt, është e drejt kjo pjesë. Nuk e i vëndë edhe në lojë madje fëmijët për dhëmbët që nuk kanë. Po, ka një rëndësi në fakt shumë të veçantë, duke filluar që tek ndihmojnë në zhvillimin e nofullave, tek muskulatura e gojës, tek zhvillimi kockave, gjithashtu një zhvillim, një mendoj një arsye shumë e rëndësishme është, ndihmojnë në ruajtjen dhe udhëheqjen e daljes së dhëmbëve të përhershëm. Është shumë e rëndësishme, kjo pikë është shumë e rëndësishme, sepse do i tregojmë dhe më poshtë arsyet pse nuk duan heqë dhe dhëmbët para kohe, pjesë të tjera. Erik Sila, ne kemi dhe në ekran që të ndihmojmë pak edhe publikun për rëndësinë e dhëmbëve të qumshtit, duke renditur një sër faktorësh, siç janë zhvillojnë muskujt përtypës, ndikojnë në formimin e muskujve, në formimin e në kockës, të nofullave. Edhe artikulimi i fjalëve lidhet. Po, dhe në artikulimin e fjalëve, gjithashtu, sidomos në vetbesimin e pacientit, të fëmijës në këtë rast, është shumë e rëndësishme. Dhe pika e fundit është ajo që ti na the pak më parë, pra për të ruajtur dhe udhëhequr daljen e dhëmbëve të përhershëm në pozicionet e tyre korrekte. Pra, nëse në fakt edhe unë si një prind i një fëmije që është me dhëmbët e qumshtit, në rast se vëre se ka diçka që një dhëmb që po prishet, një dhëmball, apo unë kam parë dhe fëmijë të vegjël që u nxihen dhëmbët e para zakonisht. Është konsulta pa diskutimisht. Është e domosdoshme, sigurisht është e domosdoshme, sepse në mënyrë absolute nuk duhet heqë dhëmbi para kohë. Duhet trajtuar, pa tjetër, egzistojnë metodat të tjera të trajtimit profilaktik. Nuk duhet heqë për para kohë? Jo, nuk duhet heqë për para kohë në mënyrë absolute. Po ta lësh të heqë vetë? Ndosë, përgjithisht ndosë. Është e mirë që ti drejtohen specialistit, të paktën si pas mendimin tim, sepse dhe mënyra heqës ka të teknikën e vetë, në mënyrë që dhëmbi kur të dali shëndetshëm, të mos dhëmtohet struktura poshtë. Pra Erik Sila nuk je shumë pro heqjes në metodën edhe në fakt që shumë e përhapur e berit apo e heqjes më fort apo... Jo, nuk jam shumë pro, me thënë drejtën është e mira që të drejtohen drejt mjekut specialist. Do të vazhdojmë pak më tutje me moshën 6-12 vjeç? Po, është mosha që ne duhet kushtojmë pak më shumë
vëmendje, mendoj. Është ai identicioni përzier që sapo tham, në këtë moshë fëmijët duhet të kenë tepër kujdes, jo vetëm fëmijët, por prindrit, duke filluar mos larja korrekte e dhëmbëve që ndodh shpesh. Domethënë, nuk e dim se si t'i lajm dhëmbët, më thjesht fëmijët, dhe jo vetëm fëmijët, nuk din metodën eksakt e larjes së dhëmbëve. Një problematik tjetër është konsumimi i ushqimeve me sheqerna dhe lëngjeve me gaz, që në mënyrë absolute duhet përjashtuar tek fëmijët në këtë lloj grup moshe. Pa diskutimisht që duhet përjashtuar. Çfarë shkakton konkretisht konsumimi i tyre? Ka shumë disavantazhe. Edhe tek një i rritur, mendoj që ka disavantazhe pafund konsumimi i produkteve me sheqerna, jo më tek fëmijët që ende kockat janë të paformuara dhe shumë gjëra të tjera që do të vazhdojmë edhe me mos përdorimin e mjeteve profilaktike tek pacientët fëmijë. Po, ka kuptuar pak më mirë? Pak më mirë është mungesa e ushqimeve, që tham, mungesa e ushqimeve të pajisë të pasura me fibra, me proteina, do më thënë me kalcium, që ndimon ato për një strukturë më të shëndetshme. Do me thënë, ushqimin në edhe të kina mund të shtoj diska, sepse jemi të fjesa ushqimeve dhe këtu. Do me thënë, ushqimin jo vetëm për linja edhe organizmin. Do fëmi, 2-3 herë në ditë, të marri një porcion qumësh, 2 porcion e kos, ose anasjeltash, sepse biodisponibiliteti më i lartë i dozës zitore të kalciumit, meret nga qumëshi. Gjdo ushqim mund të ketë kalcium vete, ama lidhur me trupin tonë, disponibël në nivel të lartë e ka qumshi. Dhe djathi, sigurisht. Në natë, djathi normalisht në përrit në sasi aqë sa ne të konsiderojmë që na ketë disponibël aqë kalcium sa na duhet. Po qumshi pa diskutim, në natë duhet të konsiderojmë që dy herë në ditë të japim fëmijëve dozën e tyre ditore. Super, shumë këshillë mirë. Do t'i kthehemi tani dhe mënyrës e si duhet kujdesemi në moshën 6-12 vjetës. E trejit. E ditëm dhe diku këto shkaktarët, shqerin edhe vjetë me gazë. Drejt prishës e dhëmbëve, nëse mund të themi e kështu. Po mbrojtjen? Atëherë mbrojtje, duhet të fillojmë që të pjesa e larje korekte. Që të kjo pjesa larje korekte nuk e dim se qëfar do të thotë në fakt. Lëvizja e furqës duhet jetë në mënyrë rotulluese dhe horizontale. Në mënyrë që të pastrojnë sa më mirë si përfaqet dhëmbore të fëmijët dhe kjo duhet shumë kujdes nga prindrit. Duhet amësoj që në moshë dvogël, që në 2-3 vjetës apo dalën dhe më të qumshi duhet ambientoj me idene e furqës, pastës, pa tjetër është shumë domosdoshme kjo pjesë. Gjithashtu një teknik tjetër, shumë e rëndësishme është përdorimi silanteve. Njifet, përgjësisht, si teknik, është shumë e thjesht, është shumë komode për fëmijën, nuk shkakton dhimbje në 15 minuta, mbaron punë, edhe është shumë thjesht. Silantet, në të vete, janë një veshje rezinoze, më të themi, ose e thënë më thjesht, është një vjenë të trajtën e lëngëshëm, si qumësht, dhe ka dhe në gjyrën si të qumëshit. Vendosit të këthelimet e dhëmve, ose në fisura që ne i quajmë, vendosit të këfisura e dhëmve, në basi ka ndjekur etapat që duhet në basi pastrimit të dhëmbit në mënyrën korekt, vendosit të këfisura e dhëmve në mënyrë të tjilë që të bëjmë mbrojtje në këto thelime dhe mos ketë depozitimet të mbetjeve të ushqimit. Për të ilustruar me një fotografi, pra përpara dhe pas të vendosis këti pras të bërë. Dhe duhet të shtojmë dhe diçka këtu, Katerina, që dhëmbi duhet jetë në momentin sa po ka dalë apo sa po zhveshur nga gengiva, që dhe më thonë një dhëmbë sa po ka dalë. A i përhershmi. I përhershmi, të flasim për dhëmbët e përhershmi, sepse duhet të kenë shumë vëmëndje, sepse duke qënë se janë dhe të pare që nuk i kushtojnë rëndësi shumë prindrit, me thënë të drejten, duke menduar se janë dhe në qumshi, është a identicioni kur ka dhe dhe në përhershëm, dhe dhe në qumshi, dhe prindri nuk arin të kuptoj kush është për të daluar njërën e drejt, për të daluar njërën e drejt. Prandaj një rol në këtë moment ajo vizita dhe dentisti për të kuptuar se ku jemi dhe ta kapësh në ko momentin e daljes e dhëmbëve të përhershëm. Për të vendosur këtë si tip solucioni. Solucioni, po është procedurë shumë e thjeshtë. Ka një pozgjati që mesatare që thuhet se mund të mbroj dhëmbët, mund të mbroj dhëmbët cilanimi? Po, me thënë drejtën ka një pozgjati, varet edhe teknikat mënyra se si ti lanë, është, ka shumë faktor, ka gogja kohë që mund, dhere në imosh me ndoj 20 vjeqë fëmija, mund tjeti mbrojtur nga silanimi. Por kjo nuk është asë njëherë fikse, dhe më thënë, nuk është një kohë fikse. Varet në mënyra si e kudesur. Se dhe normalisht varet mënyra si ti e kudesur. Mund mos i lasë dhëmbët fare, dhe basi e ke vendosë silanimin,
edhe nëse nuk i lanë thëmbët, atëherë çfarë kërkon? Më kupton, është çdo gjë varet e drejtë, çdo gjë varet tek higjiena rreth parë. Prandaj pika e parë ishte higjiena dhe mënyra e larjes së dhëmbëve në mënyrë korrekte. Nga kjo vin gjitha mbrapa në mënyrë të drejtë, të drejtë. Dhe pastaj ajo higjiena orale të jetë aty ku duhet të jetë. Pra mund të bëhet tek fëmijët sapo fillojnë të dalin dhëmbët e përhershëm, kjo procedura 15 minutëshe për ta ruajtur sa më gjatë. Sa më gjatë dhëmbin. Gjithashtu një metodë tjetër mund të shtojmë profilaktike është dhe përdorimi i fluoreve. Po, aty do doja dhe unë të shkoja sepse e di që merret edhe për e rëndësishme. Suplement si e drejtë dhe në këtë moshën 6 deri në 12 vjeç është shumë e rëndësishme sepse dhëmbi sapo ka dalë, nuk është formuar plotësisht, por sapo ka dalë, dhe ndihmon në strukturën e dhëmbit, në ushqyerjen e strukturën e dhëmbit, është shumë i rëndësishëm. Dhe sidomos tek dhëmballët, nga që dhëmballët pritshin të parat në gojë, normalisht, sidomos dhëmballët e parë të përhershëm, kur nuk kushtohet rëndësia e duhur, duhet pa tjetër përdorimi i këtyre fluoreve në mënyrë për t'i mbrojtur. Në fakt, do të na ndihmoj edhe një herë regjia ndjes për burimet, ti shohim dhe ti lexojmë pak bashkë për burimet e fluorit. Eriksela, për ta ndihmuar publikun ne e bëjmë gjithmonë këtë, që të memorizohen sa më mirë. Sa më lehtë. Atëherë tek burimet kemi duke filluar që tek uji i pishëm. Po ku fa përfshirë ujë në robinetet të fluorizuar për ata që bën filtra? Ndodh, pa tjetër, ndodh. Ka teknika më të avancuara që ndodh, edhe nëse nuk kanë mundësi për ta bler atë ujë. Se ujë në robinetet... Përgjithsisht në Shqipëri është pak problem. Por në përmjet ushqimeve, ujë të pishëm, tabletave të fluorit... Ushqime të përpunuara me ujë për atë fluorizuar, më pas të... Fluorave të pikale, gjelërat e ndryshëm të cilat përdoren në kabinetet dentare normalisht. Tani për suplementet, ato duhet të jepen domosdoshmërisht të këfëmijet? Domosdoshmërisht, po ka dhe një... Mund të quajmë problem me sasinë e fluorit, duhet shumë kujdes mbi doza, sepse shkakton probleme si pigmentime të dhëmbit, njolla të bardha të quajtura ndryshe, dhe duhet merret në dozën e duhur. Në rast të kundërt mund të kemi edhe këto kundërindikacione, nëse mund të quajmë që janë pigmentime të bardha në strukturën dhëmbore. Gjithnjë me këshillën e dentistit. Gjithnjë pa diskutimisht. Niset 6 vjeç marrja e këtij suplementi? 6 vjeç patjetër. Kjo bëhet në varësi duke u parë fëmia gjatë vizitave. Po bëhet një matje? Patjetër, shikohet mënyra se si kanë dalë dhëmbët, koha e daljes, janë një sër procedura që fëmia i nënshtrohet në marrjen e suplementeve më pas që përcaktohet marrja e suplementeve të fluorit. Mirë. Besoj deri diku jemi të qartë me pjesën e kujdesit dhe në fakt rëndësisë që ka. Ti kushtojmë një vëmendje të madhe duke nisur që nga dhëmbët e qumshtit me të dalë tek fëmijët e deri në moshën 12 vjeç kur kemi një miksim, le të themi, edhe dhëmb qumshti, edhe dhëmb të përhershëm dhe më pas moshës 12 vjeçare vjen fëmia ose tani më mund të quhet edhe i rritur, le të themi, adoleshent. Me dhëmbët e përhershëm. Ka kujdes të veçantë, ka një domosdoshmëri të madhe për dhëmbët e qumshtit, sidomos unë aty e kam me merak të madh, sepse kam dëgjuar që mund t'ju prishen edhe dhëmballët fëmijëve të vegjël, edhe normalisht aty duhet ndërhyr edhe nuk është sigurisht në mënyrë e thamë në fillim, në mënyrë që të mos i bëjmë një heqje të parakoshme dhe kjo gjë mos të ndikojë pastaj në strukturën e fëmijës, konkretisht ndikon në strukturën dhëmb nofull fytyrë, që është shumë e rëndësishme këtë pjesë. Mande dhe kjo, e qoftë edhe nisur nga eksperjenca ime personale, përveç dhëmbëve dhe cilësisë së tyre, një aspekt shumë i rëndësishëm është edhe kurora, forma e nofullit dhe e dhëmbëve. Mua për shembull për shkak të kurorës së vogël e kam ndruar dhëmbin e qumshit 18 vjeç. Wow. Kështu që nuk e di se çfarë bëhet në këtë raste dhe çfarë duhet të kisha bërë unë me prindërit e mi më përpara. E drejtë, e drejtë. Mirë, Eriksela, të falenderoj shumë. Faleminderit që e trajtuam bashkë këtë temë. Ne do të rikthehemi, do të jemi këtu përsëri, nuk largohemi. Do të kemi edhe biseda për të ndarë bashkë edhe bukur ndërthurë në fakt të dyja temat. Do të shkojmë në publicitet, takohemi pas pak. Vazhdojmë edhe pak me Eriksela Hoxhën nga Daku Dental. Do të vijojmë në fakt me
eruptimin ose daljen, unë do e them kështu, daljen e dhëmbëve permanent, ata dhëmbët e përhershëm, faktikisht do të nisim me daljen e dhëmbëve të parë, që nisin pak muajsh. E nisim pak me daljen e dhëmbëve të qumshit, nëse më të qëmë kështu. Në moshën, në fillojnë daljen, në moshën, mund të themi, deri në 33 muajsh, duhet të ketë përfunduar e gjithë dalja e dhëmbëve të qumshit. Sigurisht, në fakt nisja e daljes së dhëmbëve të qumshit është ndryshme nga njëri fëmijë. Është ndryshme, asnjë gjë nuk është fikse. Nëse do të themi 33 muajsh, mund të shkojë 34, 32, 30, asnjë gjë nuk është fikse. Të paktën për në mjekësi, mendoj se asnjë gjë nuk është fikse. Por themi që mesatare, është një kohë shumë e rëndësishme, sikur e thamë para, dhe rëndësia që kanë. Ne do ndalemi më sakt tek dalja tek pjesa dentacioni përzier. Po. Vazhdo me dhëmbët e përhershëm, koha e daljes, po, së dhëmbëve të përhershëm. Ku nisin në 7-8 vjeç? Atëherë, fillojmë që në 6-7 vjeç. Në fakt, nëse do t'i marrim me radhë, nuk e di, ai kemi kohën në dispozicion për t'i ilustruar të gjitha. Do fillojmë, unë mendoj se më e rëndësishmja është koha e daljes së dhëmballëve të parë. Është shumë e rëndësishme dhe këtu do e theksoja pak molarët e parë, sepse ngatrohen jashtëzakonisht në mas si dhëmb qumshi, të paktën nga ana e prindërve, sepse ai del mbas molarit të dytë të qumshit dhe normalisht ngatrohet nga ana e prindërve dhe ajo ideja që tham në fillim që mund ta lëmë edhe të prishet, njëkohësisht që ai mund të jetë dhe është dhëmbi përhershëm, duhet kemi kujdes sepse del në moshën 6-7 vjeç dhe nuk rikthehet më. Domethënë është dhëmb i përhershëm që del në gojë dhe nuk rikthehet, nuk ndrohet më si dhëmb. Dhe realizon patjetër gjithë jetën e vet, dhe realizon dhe kyçin e kafshimit, kyçin e okluzionit, si mund të themi ne në gjuhën tonë, kyçin e kafshimit për të gjithë fëmijët dhe normalisht dhe për ne normalisht. Pra, gjithmonë. Dëmballa e parë që del në moshën 6-7 vjeç. Po dëmballat e tjera ndrohen? Dhe sigurisht. Ma, nuk kemi të bëjmë të parë, si ka mundësi. Nuk kujtohet sigurisht, asnjë në momentalisht që flasim as në gojë nuk kemi asnjë dhëmb qumshi, mendoj. Jo, flas për dëmballat, se dëmballa e parë aty është domethënë ajo e para që kanë. Të drejtë. Prandaj them përse për këtë dëmballve nuk mbaj mend të më të ndruar, nuk e kam fiksuar. Dhe ke pasur proces të lehtë. Ose ka qëndruar ajo heqja me perin, si që të jemi ne. Jo, atë së të baja, dhe të torturë dhe mbajmë të mbajmë në dhëmbët e parë këtu. Po, lidhjen tek dera. Dhe një kujdes tjetër i veçantë mendoj se duhet edhe te pjesa e kur dalin incizivët e parë që themi ne ose dhëmbët e parë në moshën 7-8 vjeç dhe kështu me radhë para dhëmballët që kanë kohën e tyre 9-10, nuk e di nëse ja ku e kemi edhe figurativisht. Po, 7-8 vjeç, domethënë gjithmonë janë plus një vit, nëse është e dukshme dhe tek tabela. Pra çdo vit dalin dhëmb të reja. Çdo vit, sigurisht, nga mosha 6 deri në moshën 12 vjeç, plotësohet i gjithë dentacioni permanent. Nëse më të quajmë kështu, ose dentacioni përhershëm. Mirë, shumë mirë. Pra me rëndësi shumë ishte ajo pjesa e dhëmballës së parë, sigurisht, sepse neglizhohet masivisht, me thënë drejtën, neglizhohet masivisht. Do të thënë me të dalë ajo ti bëjmë atë ndërlimin. Patjetër, është sapo del pjesa e dhëmballës së parë, bëhet cilanimi. Është jashtëzakonisht e ndikueshme në atë pjesë dhe duhet sapo zhveshur nga pjesa e gingivës, sepse nëse ne do themi për të bërë cilanim në moshën 25 vjeçë, nuk ka efekt dhe nuk mund ta bëjmë më një herë. Do ta bëjmë një herë sapo ka dalë dhëmbi i parë i përhershëm. Të qëndit të drejt këta dhëmbët e parë, veçanërisht që zakonisht kanë probleme ose dhëmbët e qenit. Pjesa që tham me heqja e parakoshme ndikon te sistemi përhershëm, ndikon jashtëzakonisht, është ajo pjesa struktura që ndikon në nofull në fytyrë. Mm-hmm. Se të mund të ketë kundërindikacion le të themi vendosja njërit mbi tjetrin. E drejtë. Ose pas duhet drejtohemi drejt mjekut specialist normalisht në këtë rast tek ortodonti. Mirë, Erik, Selena ka ndihmuar sot për profilaksin dentare, ka diçka që dëshiron të shtosh në fund?
Ju falenderoj juve shumë për ftesën. Faleminderit që erdhe. Faleminderit që ndam këto këshilla. Besoj dhe të jetë vlefshme për gjithë prindrit një mesazh, duhet patjetër edhe në fund të ju lutem shumë kujdesi në këtë lloj identicioni, është shumë i rëndësishëm. Është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm sepse fëmijës mund të ikë nga goja një dëm i përhershëm dhe nuk rikthehet më. Kështu që duhet patjetër një kujdes i veçantë në këtë identicion. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Pas pak do të jemi me Brikenën ku do të ndalemi tek ushqyerja e shëndetshme dhe disa mesvakte, thënë në shqip se më vjen ndonjëherë të them snacks, por fakt mesvakte ideale që ju t'i përgatisni edhe vetë, do të jenë disa ide, jo një e vetme, që të dini, çfarë të merrni me vete, çfarë të konsumoni, gjatë kohës për shkak që jeni në punë apo keni dalë dhe doni të keni diçka me vete të shëndetshme, të zgjedhur mirë, pa e tepruar me kaloritë. Do ta sjellim pas pak. Shkojmë shpejt e shpejt në publicitet dhe më një herë ne do të zhvendosemi tek Tryeza që është plot e përplot me gjëra super të mira. Pas pak. E, do t'jemi me një ide shumë të mirë në fakt për të ushqyer shëndetshëm dhe për të marrë ato mesvaktet ideale shumë të shijshme. Brikena Xhixha do t'na ndihmoj. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit e dashur. Plot me gjëra të mira. Dhe të shëndetshme. Dhe të shëndetshme. Ta mendosh në fakt, po të japësh kohë vetes, ta duash shumë veten. Kjo është e para, të duash veten. Kjo është e para, ta duash veten, ta respektosh veten. Në fakt, këto gjërat e shëndetshme janë shumë më të shijshme se ato budallëqet që marrim ndonjëherë. Dhe fare të kollajta, do vetëm pak impenjim mendor, se as fizik nuk e do, ditën e diel që ne të bëjmë pazar për javën. Do ta nisim me të hënën? Do ta nisim me të hënën. Të hënën e tmerrshme, po të shijshme do ta bëjmë. Atëherë do ta shohim pak në ekran dhe të gjitha ditët do i marrim me radhë. 5 ditë të javës do t'i ilustrojmë. E hëna do të jetë e para. Atëherë ditën e hënë do të kemi snekun me. Ja, të më ndihmojnë shunat. Kos 100 gram luleshtry dhe 100 gram vazhdojmë me farat që janë një lupë çaj dhe fundit arra. Mirë. Normalisht unë kam qef gjithmonë që të flas me doza, sigurisht që kush nuk do bën sport, është mirë me peshën e tij, mund t'i kaloj ato gramatura, se nuk është të thënë që duhet t'i urrij atyre gramaturave. Unë rri gjithmonë me dozë zitore të një të rrituri që do të ruaj linjat e tij në mënyrë perfekte. Por mund të marr me 200 gram kos, nuk është ndonjë. Nuk është problem. Jo, 125 gram është sasia që normalisht merret 2-3 herë në ditë nga një i rritur. Nëse do marrim 2 herë nga një 125 gram kos, 125 gram shumë tjetër e bëjmë shumë, është edhe marrim edhe një kalcium shumë të lartë. Normalisht, përzierja që ne mos i ilustrojmë edhe veç e veç, vendosim kosin në fund që pastaj gjithë lagështiren mund ta marrim pjesa tjetër. Lule shtrydhja, çka është e rëndësishme dhe është e sinëstashti është që 5 lule shtrydhe kanë vitamin C sa 100 gram portokall. Kanë fibra në nivel të lartë, janë diuretike, bëjnë që peristalsizorëve tona të lëvizin në mënyrë fantastike dhe janë shumë të mira kur duam të mbajmë dietë se kanë dhe shumë pak kalori. Nivele sheqeri të ulta. Kështu që është mirë që ti konsumojmë përsa kohë ne i kemi në dispozicion. Dhe janë shumë të përhapura, ka plot me shumicë, në qëmi fantastik. Shqipëria është, po, Shqipëria është shumë disponibë. Po, nuk e dija që ishte e mirë për zorët lule shtrydhja. Është... Do me thëmë kur ke ato fryrjet, kur nuk... Këto kokrizat që kanë në si përfaqe, fibrat që ato mbajnë në vetë vete, normalisht bëjnë që zorat lëvizi shumë mirë. Gjdo frute bënë këtë sepse ka fibrat e veta, por lule shtrydhja datohet në ato elementet e vetë qikë më të lartë. Dhe ajo pjesa e vitaminës që është, do me thëmë 5 lule shtrydhje kanë ajsa që ka 100 gram portokallë është më e mira. Kemi dhe fara fund, dhe do ta kalciumi, kalciumi i farave që është fantastik. Vërtet këto fara të tjera i shoh ndër më të rekomanduarat, edhe Pinterest i famshëm edhe Instagrami kur ka ato fotografi të ushqimeve të shëndetshme. Do të thonë ti mendon që një gjë kaq e vogël ka kaq vlera ushqyese, kalcium, protein, fibra. Dhe kur ne rrim, sistemi ynë imunitar përkthehet me të parën fare nga zorët tona, nga sistemi ynë tretës. Kështu që është shumë e rëndësishme. Një snek i tillë ka pakun e merr me vete. Perfekt, unë do ta vendos këtu të parën si ditë e hënë. Ne çdo nga këto frutat mund t'i marrim edhe si snek
një të vetme pa bërë këto përzierje që kemi. Kështu që në qoftë se ne nuk jemi rehat me të marrit një tas me vete ose përzierjet, mund të marrim edhe një frut pa dashur që ne të marrim të blejmë jashtë dhe të hamë gjëra të shpejta. Shkrim të ke Marta? Kemi kivin të martën, po. Do të shohim edhe me shkrim, në ndimoni me skedën edhe ledzojnë edhe të leshikuesit ndërkohë. Marta, kivi 150 gram, ara, 3 kokra dhe pak mjaltë. Thjesht, po besoj mirë, kivi me mjaltë. Kivi me mjaltë dhe nuk është ta që ëmbël dhe kështu që ne dhe mund ta zvëndsojmë, mund t'i japim pak dorë. Më thënë, qëse më pyesin njerëzit mua çfarë përmban sheqeri, çfarë blera, çka sheqeri, unë them, vetëm glukosa, nuk kam fjalë të them gjë tjetër. Në qoftë se më pyesin për mjaltin, 100 universitete kanë bërë 100 kërkime me vlera të panumurta, antioksidant, antibakterial, antiinflamator. Do të thënë ka vlera të panumurta. Për atë pak sheqer sa ka, me aq të mirë sa e ka bërë natyra, nuk na ka rëndësi fare. Po besoj me dozën duhet jemi pak të kujdesshëm me mjaltin gjatë ditës? Po edhe mjalti vet besoj që nuk e toleron që ne të marrim më shumë se një lugë çaji, ja maksimalisht një lugë gjelle nëse ne duam vërtet një gjë të ëmbël, ta shikojmë si ëmbëlsir. Pastaj nëse përzierja është kaq e mirë sa ne kemi këto fibrat e frutave, kemi arrën, kemi farat dhe të gjitha gjërat bashkë, aq sheqeri sa na ofrohet nga mjalti, do t'ja tolerojmë vetes se një 10% që sheqeri të thjesht nuk është ndonjë problem. Perfekt, ja ta vendosim edhe atë në. Do t'ja hedh. Ta vendosë pjata si sepse si do duash ti. Do na duket edhe një çik më mirë ilustrimi. Do më thon, unë mbush një lugë çaj me mjalt dhe e vendos. Por ama e gjitha ngelet. Do më thon, kur aplikojmë, kur hedhim mjalt me fruta është mjaftueshëm kaq. Kemi edhe arrat. Vaj esencial i arrave është i pazvëndësueshëm. Çfarë flasim esenciale është e paprodhuar nga trupi jon, kështu që është gjithmonë e rëndësishme që 3 kokra arra ose 30 gram fruta të thata në ditë të konsumon nga secili do nga ne. Është arra apo është bajame apo është lajthi, nuk ka shumë rëndësi. Rëndësishme është që ne ti konsumojmë ditë për ditë ato dhe për fëmijët janë shumë të rëndësishme. Si ta ndryshosh nga njëra ditë në tjetrën ndoshta këtë frutin e that, është më mirë i alternon? Ndonjëherë varet edhe nga shija, pastaj varet edhe nga mosha, se nëse i thua gjyshësime që duhet konsumoj bajame, ka më të kollaj të konsumoj arra. Kështu që edhe fëmijët kanë më të kollaj të konsumoj arra se bajamet, kështu që pastaj në fund të ditës është gjithmonë nga shija. Iku dhe Marta, shkojmë të ke mërkura dhe do të shohim. Kemi portokall, 50 gram çokoladë të zezë dhe 10 bajame. Sa shkon çokoladë e zezë me portokallë, do të qenë. Do të vendosim një njërë. Do të vendosim. Dhe të shohin edhe të leshikuesit me tre përbërës pra të përgatisni një snack të shishëm dhe të shëndetshëm. Ajo, çfarë unë duat të theksoj të kjo përzierje, është çokolata e zezë, dhe kam vendosur, do me thënë kushe ledzon 50 gram, thot, po tani 50 gram është 250 kilokalori. Që bëhet me këtë snekun? Çokolata e zezë për polifenolet e saj, antioksidantët e saj, normalisht, ne ti marim ato vlerat, do të kaloj 50 gramshin. Në të kundërt ne jemi duke e marrë për të humbur shijen tonë tek një gjë e ëmbël. Pa diskutim që edhe nëse marrim 20 gram ajo vlerat aty i ka, por në organizmin tonë nuk funksionon njësoj. Kështu që kush ka probleme me enën e gjakut, kush ka probleme kardiovaskulare, të marrë 50 gram çokoladë të zezë dhe të llogarisë kaloritë e tij ditore është në funksion të tij në nivele shumë të larta, sepse vetë antioksidantët që ofron çokolada e zezë janë fantastik. Kështu që 50 deri në 75 gram e ka dozën e saj. Mund rritë më e vogla, po kush e llogarit mirë kalorinë e tij ditore, mund të marrë edhe 75 gram. Do të thënë këtu kemi 250, sa ishte jo, 100 gram kemi portokall, dhe ve portokall. 50 gram çokoladë, më fal. 50 gram çokoladë, po. Edhe bajamet. Edhe bajamet. Pastaj te kjo yndyra unë... Këto bajamet na enumroni. 10 bajame. Unë jam mësuar dhe më shbërë këshu si vesë, që gjithmonë sa më kap mes i dorës dhe po t'i numëroj këtu, kam 8, po gjithmonë është... Të është mësuar dhe dora t'i kap është aqë sa duhet. Aqë sa duhet. Jo më tepër, kjo është me vlera totalisht të pa diskutueshme. Edhe në qofë se marim vetëm 50 gram çokoladë të zezë me vete, është mjaftueshëm. Por kombinimi e saj është pa diskutim me shumë vlera. Vazhdoj me ditën tjetër, duhet kemi të enten. Kumbullat thata, tre copa, këto kam dëgjuar që janë shumë të mira. Mollë 100 gram dhe 2 kokra ara. Për kumbullat e thata, di që janë shumë të mira për zorët gjithashtu. Kumbulla ka fibrën psyllium,
me nivel më të lartë dhe më të mirën që ka çdo frut. Kështu që kur ne vuajmë me konstipacionin, me kapslikun, kur ne kemi probleme me fryrën e zorve, normalisht këshillojmë që të hajmë 2-3 kumbulla. Kur janë të thata, ato kanë dhe pak sheqer të shtuar dhe nuk kalohet sasia. Por kur janë të njoma, ne mund të marrim 6-7 kokra. Duhet kemi kujdes se gjithmonë gjërat që kanë një nivel të lartë fibrash në sasi shumë të madhe bëjnë reagim të atyre të kundërt. Më thënë bëjnë një reagim avers të vetes. Kështu që në vend që të na shfryjnë dhe të favorizojnë lëvizjen, na japin fryrje. Bëjnë të kundërt në që është sasia është shumë e rëndësishme që të marrim dhe 3 kumbulla të thata është mjaftueshëm për snack dhe japin vërtet një ngopje shumë të mirë. Arrat që janë të pandashme dhe japin vendje si ngopje. Edhe janë mirë për trurin, ëh? Janë omega 3 që është, domethënë nëse një njeri duhet i bëjë nder vetes së tij, kaluar një mosh për të qenë në një sistem nervor të shëndetshëm, është që këto omega 3-shin të mos e ndaj as edhe një herë. Mhm. Umbulla dhe kishim mollën. Mollën ne nuk e kemi. Mollën gjithmonë i jeshile apo mund të jetë edhe një kuqe ose e verdhë? Jo, do me thëmë është në varësi të rastit, vetëm nëse kemi probleme me indeksin glicemik në gjak, mund të vlerësojmë që duam jeshile sepse duam shumë të ëmbël. Okay. Por në rastet të tjera 100 gram mollë është e kuqe, është e verdhë apo nuk ka ndonjë? Jo, sepse normalisht është një sasie paracaktuar. Dhe nëse ne do marrim një kokër mollë, kumbulla të thata kemi shumë sheqer, na favorizon që të na bëj urim më shpejt sesa derisa të shkojmë tek një vakt. Kështu që është shumë e rëndësishme që nëse un kam kombinuar çokoladë zezë me 100 gram portokall, ka një arsye se nuk kam vënë 200 gram portokalle çokoladën e zezë. Indekset e larta të sheqerit na favorizojnë indekset të ulta, nivelet e ulta të sheqerit dhe ata kur je më vonë. Kështu që dozat janë kryesisht kontrollojnë jo vetëm për këtë, por edhe për kalori, jo vetëm për kalorit, por edhe për këtë. Unë dhe vendos këtej egzonit që ti ketë edhe i më thjesht dhe do të shohim edhe ditën tjetër. Përfunduam të enden, kemi të premten tani. E premtja do të ketë kos 100 gram, faralini një lukë qaj, mund të jetë edhe selinoja dhe pjepri preferuari im. Dhe është istinës tani, kështu që... Në këtë moment, do më dhe aromën e ka është... Ka filluar të nadali dhe pjepri, kështu që 100 gram... Kos, e misëm. Kos, kemi po. Dhe faralini. Kosi. Do të shtoja edhe diçka për kosin, e kemi aqë të preferuarin tonë në tavolinat shqiptare. Kosi përmban fermentin, probiotikët, atë çka është një ndër elementët kryesor të zorëve. Do me thënë në natë kur kanë fëmijë të shqetësuar nga zorët, mjekët ju këshillojnë të japin kos, ose jo vita, që përmbajnë pothuajse të njëjtën gjë. Është ushqyes elementar për florën bakteriale të zorëve. Dhe kombinimet që bëhen me elementet e tjerë ushqyes të ti, japin që zorët kanë maksimalisht një funksion dhe një imunitet të lartë të trupit. Po spatën florën bakteriale të rregullt, nuk tresim mirë, nuk kemi imunitet të mirë dhe nuk bijem nga pesha kur duam të bijem. Kuptova, me shumë rëndësi. Kemi farat? Farat e linit edhe pjeprin. Pjeprin. Ndërkohë në sket kishim edhe selinon, po ajo është opcionale. Kam përshtypjen mirë është të shtohet, po për shije nuk është se njerëzve e kanë qefë dhe ndonjëherë të vjen edhe kështu lart edhe shija është e bezdishme. Megjithatë, në vlerë antioksidante, kur njerëzit duan të bëjnë atë detoksin e famshëm 2-3 ditor, selinoja është shumë e mirë sepse është diuretike dhe ka antioksidant shumë të lartë, kështu që pastron mëlçin në nivele shumë të larta. Super. Farat e linit. Këto vajrat esenciale pastaj kush farë ka vajra esencial është shumë e rëndësishëm që tjetë e pranishme. Mirë do ishte që ti përgatisin në mëngjes dhe këto mbushen me atë lagështiren e tyre dhe janë deri në drekën ose me zvaktin që ne i konsumojmë, janë të fryra dhe po thuaj se gjoja është e përzirë ashtu si që neve e duam. Ja, perfekt, e keni dhe në ekran. Ajo çka frutat në përgjësi ka në nivele shumë të larta është potasiumi. Dua ta theksoj, dua të them shumë gjëra njëkohësisht edhe dua shumë kohë në dispozicion pastaj. Jo, shumë mirë, kemi dhe pak sa për të thënë. Potasiumi është një ndër elementet kryesor që ne na vjen në ndihmë kur duam të kemi aktivitet të lartë, kur zemra jon ka funksionet e saj maksimale, që ne të jemi të fuqishëm për gjatë ditës. Dhe çdo frut, nëse ne shikojmë në tabelat ushqimore, potasiumi ne ka në nivele të larta. Potasium, fibra, kriprat i kanë në nivele të larta, po veçanërisht potasiumin, po ti vëmëret çdo frut e kanë në nivel të lartë. Dhe këshillën e fundit, meqense jemi në minutën e fundit, ta shohim pak për pas aktivitetit fizik, pra çfarë snack-u të bëjmë. Unë dëgjoj gjithmonë që njerëzit pas aktivitetit fizik duan të hanë protein. Po. Dhe më vjen unë pas aktivitetit fizik kam konsumuar protein. Është karbohidrat kompleks, një copë kek.
Me çfarë ke bërë kekun? Keku brenda ka arra, të pandashme janë arra dhe me miell të zi. Pak portokall ka, por ajo çka ne duam të vendosim për të rigjeneruar masën muskulare, për të mbajtur nivelet të sheqerit të pahumbura, se kemi kryer një aktivitet fizik dhe frekuenca jon kardiake ka luhatur për gjatë aktivitetit fizik, është mirë të konsumojmë pak karbohidrat kompleks dhe e kombinojmë me marim kek ose tërshër, kekun me pak çokoladë të zezë, pak rëndësi ka, por ama gjithmonë duhet gjysmëore mbas aktivitetit fizik të marrësh pak karbohidrat komplekse, ti ti lësh kohë trupit të bëjë rigjenerimin e masave të ti muskulare. Perfekt, që të duhet të hequr miti që pa diskutim dhe duhet të hequr, ne zvendësojmë sheqerin që kemi humbur që trupi të ketë aftësi të rigjeneroj karbohidrati kompleks ose sheqeri thjesht në sasi të kufizuar, është si flaka që i vëmë ne çdo ushqimi për të kryer të gjithë proceset e tij. Dhe pa atë, ti nuk tjetërson dot asgjë. Kështu që duam të mbajmë dietë, të heqim bulkun edhe të gjitha këto gjërat e tjera është një ide e gabuar. Është një ide e gabuar. Dhe ka edhe një recetë tjetër grafikisht, ta lexojmë edhe atë për pjesën pas aktivitetit fizik dhe të përfundojmë takimin e sotëm, sepse jam në minutën e fundit. Atëherë ta lexojmë pak. Mund ta shoh edhe një herë sepse unë vetëm një orën pash, pra ishte keku me arrat i shoqëruar me fruta dhe portokall, apo jo? Ja, kjo është tjetra, 100 gram. Kjo është aktivitetit fizik. 2 lugë tërshër, 100 gram banane dhe pak kanel. Banana pastaj si thash ato vlerat e saj të potasiumit dhe është e pazvoncueshme në momentet kur ti kryen aktivitet fizik. Ai është fruti që duhet përdorur se s'bën. Ndonjëherë edhe përpara kur mendon se e ke pak sheqerin e ulët sepse shkon ka një biodisponibilitet të sheqerit fantastik. Të falenderoj është zakonisht shumë për të gjitha këshillat edhe për këto mesvakte që duken edhe të bukura edhe të shijshme. Besoj ju ka ndihmuar shumë Brikena Xhixha sot me këshillat e saj, madje edhe me vlerat të renditura me radhë. Faleminderit shumë. Faleminderit e dashur. Shumë qartë dhe bukur. Do takohemi përsëri nesër. Nesër është e premte, mbyllim javën bashkë me të tjera biseda, me të tjera receta. Ju uroj ditë të bukur sot. Kalofshi mirë.